Një kafe që u bë zemër, gjesti i Vasfije Godman prek rrjetin. Një gjest i thjeshtë humaniteti nga Vasfije Godman është bërë sot shembull frymëzimi në rrjetet sociale. Në një postim të saj, Godman tregoi se ndërsa po zbriste për të pirë kafen e mëngjesit dhe për të ngrënë diçka, u takua me një person që kërkonte ndihmë. Ajo e ftoi të bashkoheshin për mëngjes, duke i ofruar ushqim dhe një vend në tryezë. Personi i mori ushqimet me vete, por vendosi të qëndronte për kafen, ku të dy zhvilluan një bisedë të ngrohtë. Godman tregon se ai nuk kishte asnjë familjar, por për disa minuta shkëmbyen një moment njerëzor të pazëvendësueshëm. Historia po shpërndahet gjerësisht në rrjete sociale nën hashtaget HumanToHuman dhe MyneFriend, duke rikujtuar rëndësinë e gjesteve të vogla që krijojnë lidhje të mëdha njerëzore. Na ndiqni Zeniti i Lajmit për më shumë lajme.